natës ka marrë intervistë Baballe në zyrën e PD-s, por thotë unë nuk kisha po në tretë natë, nuk kisha as kamerë as gjë vetë. Tani, domethënë ta marrim nga ana gazetareske, çdo gazetar mund të kontaktoj, domethënë i përdor burimet nga gjithë mënyra. Dhe mund të intervistoj çdo person qoftë kriminal qoftë. Aftësia e tij është në momenti se si do ta analizoj si informacionin që merr dhe si ato do ta rendis në mënyrë që historia të jetë e provuar. Tani në rastin konkret, Baballe është në një gjysmë natës në zyrën e PD-s dhe gazetari shkon atje, se kjo e bën prokurorin që të plotësoj këtë puzzle-in të cilën pretendon se thashë një herë. Kjo çështje s'ka shkuar në gjykat, ne do të ta shohim në gjykat se çfarë do ndodhi. E interesante, interesante. Është fakt që deri tani rezulton nga dosja që prokuroria ka bërë përgjime për 60 ditë. 60 ditë. 60 ditë. Dhe mes personave. Përveç këtyre përgjimeve që dham ne, ka përgjime të tjera interesante. 340 faqe përgjime. 340 faqe përgjime. Dhe për 60 ditë prokuroria ka përgjuar edhe deputetin. Po si e ka përgjuar deputetin? Lejohet përgjuar deputeti? Del që këtu me ndryshimet që u bën, është lejuar. Mund të jam këtu në të paktën për disa. Dhe edhe një detaj, u flas çka ka në dosje. Po merret me gazetarin vetëm kaq. Jo, nuk më intereson gazetari. Jo, ku kallëzimi rrem këtu? Nuk merr fare me. Për mua është kallëzimi rrem më tani. Gabim që s'marr gazetari prapë, u vazhdoj me mend, pavarësisht ai vetë ka thënë që nuk e ka plotësuar historinë. More lëre çka ka thënë. Ku është kallëzimi rrem më tani? Ku është kallëzimi rrem me qëllim denigrimin e kryeministit në media, jo të selia partisë. Kjo është ndryshimi. Tash mos u bëj si prokuror, sepse çdo gazetar e di vetë, më jep rregulloren se si i thash prokurorit, se si jepet lajmi.